Në ndan me në një shtje që nuk po thytet. Në ndan një largësi e që çdo ditë duket më e madhe. Në ndan një rrugë që dikur e cnim të di, por që sot më duket bosh pa ty. Në ndan fati, në ndan koha, në ndan fjallet që nuk i tham kur. Ndoshta në një moment të jetës son u dorëzuar në shumë shpejt. Ndoshta pritëm që tjetri të bënte hapin e parve kështu. Pa e kuptuar u larguam pak nga pak, derisa një ditë e kuptuam se mes nesh kishte mbetur vet kujtim. Por si mund të harohet dikush që ke dashur me gjithë shpirt? Si mund të fshihen netët kur flisnim deri vonë? Ditët kur një buzëqeshje jo t'ja në mjafton te për të harruar çdo problem. Dhe ato momente kur vetëm prania jote më bënte të ndihesha mirë. Sot më mungon gjithçka, më mungon mënyra si më shikoj, më mungon zëri yt, më mungon fjalët e tua, madje edhe debatet tona më mungon. Sepse edhe kur ziheshim e dija se ishe aty. Sot dhimbja më e madhe është pikërisht mungesa jote. Na ndan një distancë që nuk matet me kilometra, na ndan ajo që kemi lënë pa thënë. Na ndan krenaria që nuk na lejoj të kërkonim falje. Na ndan frika se mos tjetri nuk ndihem më njësoj. Por unë ende besoj se disa njerëz nuk largohen kur plotësisht. Ata mbeten në kujtime, në këngë, në vende, në netët e gjato kur zemra nuk gjën qetësi. Dhe ti je nga ta njerëz që edhe nëse nuk je pranë meje, ke lënë një gjurmë që koha nuk po rin ta fshi. Do njëherë pyes veten nëse dhe ti më kujton, nëse ndonjë natë të ndodh të shikosh telefonin dhe të presësh një mesazh nga unë, nëse ndonjë këngë të sjell ndërmend momentet tona, nëse ndonjë rrugë ku kemi ecur bashkë të bëm të ndallosh për pak dhe të kujtosh çdo çka. Nuk e di përgjigjen, dhe ndoshta kjo është ajo që më dhen më shumë. Do të doja të mund të kthehesh sa pas në kohë, të ndryshoja disa fjalë, të mos e ngrija zërin kur duhej të të përqafoja, të mos largohesha kur duhej të qëndroja, të thosha më shpesh sa shumë do të thoshe për mua. Sepse dashuria nuk humbet gjithmon nga mungesa e ndjenjave, ndonjëherë humbet nga heshtja, nga keq kuptimet, nga krenaria, nga dy njerëz që duan njëri tjetrin, por nuk din si ta mbojnë njëri tjetrin pranë. Na ndan sot, por zemra ime ende nuk ditë të thot lam të mirë. Ende ka një shpresë të vogël që më thot se historia jonë nuk ka përfunduar. Ndoshta një ditë do të takohemi përsëri, pa inat, pa krenari, pa frikë. Ndoshta do të ulemi përballë njëri tjetrit dhe do të flasim për gjithçka që nuk the. Dhe nëse ajo ditë vjen, nuk do të të pyes që u largove, nuk do të të kërkoj llogari për të kaluarën.
të shikoj në sy dhe do të them vetëm një gjë: më ke mungur. Sepse pavarësisht gjithçka e pavarësisht kohës që ka kaluar, pavarësisht plagëve që kemi marrë, një pjesë e imja ende të pret. Në ndan jeta, në ndan largësia, në ndan heshtja. Por nëse ajo që patëm ishte e vërtet, asgjë nuk mund ta fshi plotësisht. Në ndoshta një ditë, kur gjithçka të qetësohet, do ta kuptojmë se nuk ishim dy njerëz që duhej të ndaheshin, por dy njerëz që thjesht humbën rrugën për pak. Deri atëherë unë do të vazhdoj të mbaj në kujtim, ja sepse në vitët e haroj, por sepse disa dashuri nuk harohen, ato thjesht mësohen të jetojnë në heshtje. Ndan sot, por zemra ime ende shpreson për një ditë kur ajo që na ndan do të zhduket, dhe ajo që na bashkoi dikur do të na gjej përsëri.